grande pistola, com um grande caminhão. Como é que estás? Passei na venda a pistola ali e por mais seguro o coro, não é? Quando? É que eu me pressionei com o fermento. Tudo bem. A mendoni që procesi privatizimit në Kosovë ka qenë korrekt, i drejt, fair, në raport me të drejtat e punëtorëve ose të ish-punëtorëve të ndërmarrjeve. Kërkesat, dy kërkesat e mia kanë qenë atëherë që ta kemi një, si të them, një program për punëtorët të cilën mbesin pa punë gjatë procesit privatizimit. Dhe kërkesa e dytë e imja ka qenë që 20% duhet ju takoj të gjithë punëtorëve që nga viti 90 e këtej. Privatizimi si privatizim i ka suksesit e veta, me gjithate ne si BSPK asë njerë nuk jemi pajtu për shkak të e kom quajt në konferenca për shtyp, gjithmonë diskriminimit të kësaj për ju dhe kohore, viteve 90. Ju e dini sigurisht se atëherë të gjithë punëtorët i janë largu, më së mrena dite, mrena jo, apo së mrena mujt, dhe është bon etnikisht spastimi vendeve të punës nga shqiptarë. Lista e propozuar ndërmarrjeve ku do të ftojmë dëshmitar për intervistim janë Ferronikeli, Grandi, Fabrika e Gypave, Radiator, Amortizator, Ballkani, Famipa, Sharcemi dhe Keci.